Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Vendi është si në një marrje veteje të kujdesshme të ngadalt nga shoku i madh i zgjedhjeve, natyrisht si humbësit edhe fitusit nuk mund t'i shmangen një ndjesie pothuaj tani më të sigurt dhe të fuqishme se në këtë vend zgjedhjet kanë qenë të padrejta. Dhe si një megavjedhje e kujdesshme, e kalkuluar me shumë kujdes, e inxhinieruar në mënyrë kapilare, ka ndodhur në këtë vend, ku zgjedhjet do të pranohen, po ku pikpyetjet vazhdojnë ende të peshojnë mbi kokat e shqiptarve. Kryeministri qëndron me relativisht pak vetë, po tash keni me vëmendje ai është relativisht i kujdesshëm për të dalë përpara shqiptarve, për ta tepruar me fjalë, me gjeste, me batuta dhe me një triumfalitet i cili nuk do t'i përshtatë ai relativisht, ndërsa Partia Demokratike duket se bashkë me humbjen, po mundohet të absorboj edhe një vetëdije se opozita në këtë vend ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Aty pritet që të ketë zgjedhje të reja. Njëri nga kandidatët për kryetar të Partisë Demokratike, Bart Kadilli, vjen në studio. Mirëseerdhe Bart. Faleminderit për ftesën. Ka ndodhur një mega vjedhje, një vjedhje e madhe, një vjedhje e votës në Shqipëri që i bën që do t'i bëj zgjedhjet të pranueshme nga pikpamja zyrtare, të certifikueshme, jeta vazhdon, por ama ajo mbetet aty dhe mund mos jenë të pranueshme nga pikpamja morale edhe politike? Në mënyrë absolute këto janë zgjedhje pa moral, pa drejtat, pa barabarta. Legalisht janë, siç e thot, të formalizuara, certifikuara ndoshta. Proceset janë në vazhdim, por nuk shpresoj, nuk shikoj të dalë një rezultat pozitiv për të ndryshuar më shumë se sa ndoshta gjërat vogla. Shpresoj shumë që krimi elektoral, sepse ka një gjë që është administrimi, ajo që thotë ju që është bërë me shumë kujdes, e kopësitur le të themi për të na kuptuar ata që na ndjekin. Ajo është një gjë tjetër administrimi dhe është në kas ankimimet, po ka një gjë që është krimi elektoral. Unë uroj që të paktën kësaj radhe të ndëshkojmë krimin elektoral që është blerja votës dhe shumë shkelje ligjore gjatë procesit. Që të tremben shtetërore në fund fundit, po, të tremben në fund fundit mos përsëritet më. Okay. Zgjedhjet që prit gjithmonë kanë pasur probleme, por kësaj radhe siç e thatë ju është inxhinieruar në mënyrë shumë perfide dhe profesionale. Mendohet që Partia Demokratike ka marrë diku tek 700.000 vota komplet si koalicion, kemi marrë 622.000. A nuk të duket jo naturale që në një vënd në situatë putiniane, erdoganiste, të pak të nga shqetsimet që kanë kritikët e Zotit Rama, që e shprejnë atë, po naturisht edhe një përhapje që po thuaj në mënyrë të pakundështushme, po ndodhë poshtë, për para se gjëja të bëhet e certifikushme dhe nga Europa, atëre të kështë që një gjëja të mërshme për shqiptarët kur të marrin vesh që s'kanë më shpres dhe demokracia ka marrin goditit ma dhe institucionet nuk funksionojnë, kryo është kryeministri cili nuk largohet. Kur? Kur të ndodhi ajo, unë do shkoj me pushime atë ditë. Do më thënë, kjo është pak për e sigurt, po ne jemi duke folur tani. Në qofë se kjo ka ndodhur, nuk të duket jo naturale që të thuhet fajin e ka opozita? Jo, për arsye shumë thjeshta. Unë shoh tek Rama të gjithë elementet e erdoganizmit apo putinizmit, por prapë jemi goxha larg, sepse shoqëria shqiptare, po marrë vetëm një shëmbull, patronazhistët, reagoi dhe duket që e ka antidotin ndaj autoritarizmit më të fortë se dy shoqëritë respektive, Turqi dhe Rusi, kur ekstremi ka vajtur larg. Këtu s'ka ndodhur që të burgoset apo arrestohet një gazetar apo një lojtar i fortë i politikës apo të vritet. Pra jemi akoma gazetarët, gazetarët e lapsi pikal shkollaku e Pushatit janë thirrur në prokurori në mënyrë fare hajvaneske për t'i mbyllur për t'i intimidimi ishte. Për një çështje, dhe nuk është e vërtetë ajo që thot kryeministri që njerëzit gazetarët nuk janë hequr nga puna, por nuk është e vërtetë, është një gënjeshtër dhe kryeministri personalisht është kujdesur që gazetarët t'i bëhet jeta skëtera aty, nuk është një gjë me Putinin, këtë po thosh aty, vriten gazetarët. Nuk janë vrarë akoma, do thua ti. Nuk është deri atje, se shoqëria shqiptare e paska antidotin dhe unë jam gëzuar shumë nga reagimi sidomos i shtresës gri me gjithë respektin për analizën, po analizën, nuk si më thënë, fakti që nuk janë vrarë gazetarët, kjo nuk e bën thjesht bërë diferencën. Situatën në Shqipëri jo putiniane. Ka të gjitha shenjat për atje, por shoqëria ka rezistuar akoma. Mediat akoma, jo kjo media, reziston fort. Shoqëria ka rezistuar akoma? Ka rezultuar që shoqëria ka rezistuar në Shqipëri? Nuk ka rezistuar shoqëria në Shqipëri. Krahasuar, ka thash, vetëm kaq. Okay. Krahasuar, krahasimi është gjithmonë relativ. Dhe mbyllim të pjesë. Okay. Ajo çfarë është pjesa jo që un ju thash jo pyetës tuaj, pse i takon të fajsohet dhe opozita, është sepse opozita kishte detyrimin
të ngrinte shpresën dhe të motivonte shqiptarët për të kryer një baticë elektorale që ta mbyste Edi Ramën. Këtë gjë nuk e bëri. Më fal. Dhe janë dy gjëra. Stop. Po. Detyra e opozitës ishte të krijonte një frym të tillë nëpërmas që ta mund të kryeministrin Rama. Po. Kjo duhet ishte në ekuacion, duhet futeshin që të kalonin edhe blerën e votës, edhe intimidimin dhe si më thënë detyrimin e administratës shtetërore për ta kriminalizuar veprimin, gjithashtu patronazhistët, përdorimin e të dhënave individuale të shqiptarëve, agresivitetin e të folurës publike, si më thënë, adikë, gjitha këto që listuan, nuk po i kërkohet opozitës më shumë se më shumë se ç'mund të bëjë. Jo. Dy janë gjërat e reja nga ato që ne i dimë në inxhinierinë. Si më thonë, e ka fajin ai që ka vjedhur lopën apo ai aty që i është vjedhur lopa? E ka fajin ai që ka vjedhur natyrisht kur flasim për krimin, por nëse mua më vjedhet lopa, e ka fajin ai që nuk ruan lopën. Aq më tepër kur e ka të përsëritur. Sa komode është ta ndajm fajin bardh, është shumë komode. Shumë letik i bashkë se marrun përsipër të gjë. Dhe nuk fshifem mas faktin që ma vidh ka dikush tjetër. Prandaj jam këtu. Sepse nuk mundet bashat mos jetë përgjegjëse, para që nuk ngriti dot frym dhe dyta që lejon të vjedhin. Në gjithë ato që listuat si fenomene negative të zgjedhjeve, vetëm dy janë të pa njohura, le të themi më parë. Ti them dy gjëra. Okay. Një, përdorimi i dhënave, që sapo e that, dhe dyta blerja. E lëm përdorimin e dhënave një moment, por ne kemi pasur rast kur ishte shërbimi çequrë sigurimi i shtetit dhe jemi përballë me të 91-92. Kemi pasur rast në 2000 kur Shiku ka punuar shumë më fort se sa sot. Shiku i Fatos Klosit. Në 2001-shin, në vitin 2003, shpërndan gjithë votuesit e Tiranës, në gjithë qoshet e Tiranës, 10.000 rekorde votuesi ishin shpërndarë që mos gjenin ku të votonin. Unë nuk e gjeja dot ku të votoja. Të kthem një gjë që thatë blerja votës. Në qoftë se ti e trajton qytetarin si një qenie biologjike, të cilit i bën vetëm ofertë ekonomike, vetëm para. Ai e para në xhep për t'i blerë votën, ti i bën një premtim vetëm me para. Qytetari nuk është qenie biologjike që do vetëm një ofertë materiale. Duhet bëjmë qytetarin politik. Individi politik mund t'i rezistojë të mos e shesi votën dhe mos të shkëmbej një thes me miell me lulbashën. Jo, nuk jam dakord. Nëse i referohemi. Pse shkëmbejnë me një thes me miell? Nëse i referohemi Elona Caslit në shkrimin e saj të fundit, ajo kishte thënë: kemi nevojë për një hajdut më të madh se Rama. Unë jam Elona Caslit dhe nuk mendoj. Jo, dua të them që mua më duket se krahasimet ose parametrat e krahasueshmërisë janë të padrejta duke u përdorur në këtë moment në analizën tuaj. S'është analizë, ky është fakt. Nëse dikush e shet votën dhe ti nuk i ke dhënë shpresë, kush e ka fajin? Ai që i shet votën? Unë personalisht kam pasur shumë shpresë që do ndodhte rotacioni për të mirën e Shqipërisë dhe për shëndetin mendor të shqiptarëve. Mua nuk më duket që duhet të fajsoj opozitën për faktin që kryeministri im është një marifetçi i specializuar për të blerë vota dhe për të detyruar kryeministri është ai që është. Do ndrohet më sa kohë, do bëhet më i mirë aty mas 2 vjetësh kur themi se do të kalë. Mund të pyesin Bardhi dhe të thonë kë urren nga këta dy burra më shumë. Unë nuk urrej asnjërin, po në kuptimin politikisht. Që ditën që ka hyrën politike Edi Rama kam qenë kundër ti. Sepse përfaqësoi modele krejt të ndryshme politike. Nëse se di që në garën e parë të tij në vitin 2000, un kam qenë një nga njerëzit më kryesor të stafit Besnik Mustafait. Më falë bashki. Nëse jemi tek rezultatet e punës së opozitës, e cila padyshim ka nevojë për një analizë jam i bindur që do bëhet. Mua më thonë që të gjitha vendimet që ka marrë Këshilli Kombëtar gjatë gjithë kohës deri në fund raport me ngjarje të mëdha, treqja mandateve dhe shumë elemente të tjera janë marrë me konsensus. Nuk të duket një luks i madh të fajsosh kryetarin për faktin që aty ka pasur qinë ca burra që kanë ngritur dorën dhe ka thënë ne mendojmë kështu. Ngritur dorën. Por do të dish diçka? Apo dora jote është ndryshe nga dora e kryetarit? Ju vet kur folëm telefon më thatë të mora pak inat që dole në atë moment të deklarove. Pse? Sepse në momentin e luftës kur ti bën një veprim brenda shtëpisë, dukesh si tradhtar. Kushdo që të dilte kur radikalizohet situata politike, edhe sot pse radikalizon situatën politike Basha? Që çdo kush që flet kundra kritikon është tradhtar. Ky është mentalitet. Lutem ta mbaroj. Si e ka radikalizuar të folurën Basha, se nuk e kuptoj dot. Duke thënë që unë do vazhdoj luftën. Mfal, pse do ta vazhdoj Basha luftën? E ka humbur një herë, dy herë, tre herë, katër herë. Të gjejmë një më të mirë. Sa i nuk ja del dot Edi Ramës. Edi Rama aty do jetë prap. Do bëhet më i sofistikuar si statu, do inxhinieroj dhe më me sukses, dhe më tepër para, dhe më tepër banda, më tepër interesa. Dhe ne çfarë bëjmë? Vetëm të na rihet Edi Rama. Jemi gati të ndrojmë dhe popullin, se populli na i shit ka votën. Vetëm ai mos na lviz. Vetëm se me gjithë respektin, por nuk mundet. Po mirë, që në një vend, më fal, në një vend si Shqipëria. Vazhdoni të humbni prapë rën tjetër më shumë. Më fal, në një vend si Shqipëria,
nuk mund të rezultohet, nuk mund të reduktohet kjo bisedë në bisedë individësh. Si më thon ti iki bashkë se s'është gjë, se ai nuk e mundot Ramën dhe what? Apo i si më thon Ramës, gjithmonë nuk e thën asnjë sekond Partia Socialiste apo Majoranca apo në gjë. Ke thën Rama. Pse? Po të fitonte Basha, do shkruaj Basha fitoi. Tani me që humbi Basha duhet thën humbi Bardhi, humbi Adi, humbi Çini, humbi gjithkusht, vetëm Basha s'ka humbur. Okay. Bilemi gati të ndrojmë dhe popullin se na shet votën, vetëm Basha mos e ndrojmë. Ç'është kjo? Shiko. Ajo shumës, ajo parti jam i bindur që do të gjejë një forcë sepse ti ke të drejtë, ti ke të drejtë. Ne kemi një kaos deri në fund. Ne kemi ne një bëret radikal dhe le përgjysëm, pastaj bëhet prap radikal dhe le përgjysëm, pastaj bëhet negociator dhe ja fusin tavolin. Një njerëz që thotë zotëri, shumë thjesht. Un jam i dyti, do bëhem me të tretin që t'ja fusim të parit. Populli e kupton kush është i pari. Edhe ata kafshët shkojnë pas atij alfës. Se e kuptojmë kush është alfa. Dhe ti më thua mua që në qoftë se do marrësh votat e duhura për të qenë kryetari i Partisë Demokratike, ti do t'i çosh luftra deri në fund? Po, që të gjitha. S'kam lënë kur një betejë deri në fund. Pa e çuar deri në fund. Edhe kjo që ka nisur, që është era parë që është kaq publike, nuk ka për të ngelur në mes asnjë gjë. Çdo betejë që do nisë do ta çojë deri në fund. Ky është dallimi im i madh me të. Ai mund të ketë aureolën, sepse kanë ndetur gjithkohë në tribunë dhe njerëzit e mësuar ta shohin atje lart, po nuk e ka asnjë të qindën e vendosmërisë time. Nuk e ka as një të qindën e forcës time për të shkuar deri në fund. Unë jam mbjetues në politikë, s'më ka promovuar kur dhe s'më ka dhënë askush okay. Asnjë gjë. Le ta bëjmë pak. Njerëzit e emëruar nuk bëhen kur politikan. Le ta bëjmë pak bisedën me një lloj këndvështrimi tjetër. Ti nuk je resentful, pra i zëmëruar, i pezmatuar, i ofenduar që nuk u zgjodhe deputet. Jo fare. Fare kam qenë, kam pasi bisedë shumë të hapur dhe të konkrete me Bashën për të gjë. Është e vërtet që Bardhi që ti ke pasur numrin më të ulët të sugjeruesve nga poshtë që ti të bëhesh deputet? Ja. Nuk e di sa e vërtet është kjo. Jo. Okej. Këtu janë muhabet e kot. Okej. Ne kam pasur emrin në disa qarqe të Shqipërisë. Është e vërtet që ti nuk je angazhuar absolutisht as edhe një herë gjatë fushatës individualisht? Gënjeshtër me bisht. Kam mbledhur nga malësia madhe deri në Konispol. Jam duke bërë pyetjet marrin përgjigjen e merituar nga ty. Nuk për jo nuk e kisha pyetur, kisha për ata që e kanë ngritur. Për mua personalisht dhe Basha di shumë mirë. Nuk ka asnjë rëndësi se kush është kryetari i Partisë Demokratike whatsoever. Basha e di shumë mirë dhe njerëzit ku un kam punuar e din shumë mirë. Kam qenë malësit madhe, në Korçë, Pogradec, Elbasan, Gjirokastër, si qark po flas. Sarand, kam buluar goxha territore. Pra ti fizikisht në me telefon. Pra ti ke një ti e ke të justifikuar në vetvete dhe e mbështet kandidimin tënd personal për të, si më thën, marr kreun e Partisë Demokratike. Ti në vetvete ke një narrativ tënd që e mbështet dhe argumentat e tua fillim fund. Absolutisht. Jam kurioztar të di sa poshtë je munduar të shpjegosh dhe çfarë penetrabiliteti dhe përtushmërie ke patur ti gjatë këtyre ditëve, orëve, dhe si e ke ti marrëdhënien sot me Partinë Demokratike të qendrës, si më thën me shefat, me Bashën, ç'a ndodh në këtë atmosferë? Po nis nga kjo e fundit. Basha ka 101 defekte ndoshta për mua, por civil si natyrë njerëzore, ka një të folur shumë të përkor. Unë vetëm i tillë, e gjithë komunikimi dhe në mbledhjen e kryesisë, e cila zgjati mbi 3 orë, ku ne patëm debate shumë të forta politike, konceptuale, edhe konkrete, në asnjë rast nuk është shkelur as minimalisht etika dhe nuk është ngritur as zëri. Ka qenë një diskutim si thosh krejtësisht konkret i hapur dhe i vërtet. Vetëm Këshilli Kombëtar pati një, po themi një moment hilariteti, zhurme nga njerëz që kishin hyrë dhe pse se dhe se si ishin antar, por kjo është një gjë e parëndësishme për mua. Kjo është personale, ndërsa ku e mbështesu narrativën time? Unë e mbështes narrativën time në një fakt. Ati kam hyrë në politikë vetë dhe kam vendosur të ri vetë. Së më ka sjellë dhe nuk më largon dot njëri. As nga Partia Demokratike dhe as nga jeta politike. Nuk kam nevojë për funksionin dhe tribunën e parlamentit. Kjo që bëj këtu është politikë. Okay. Dhe dita bëj shumë mirë. Okay. Kam hyrë dhe kam mbetur i pastër në politikë. Shiko, unë... Në të gjitha format që konsiderohet pastërtia. Jam bashkus dhe e din të gjithë që sidomos kur iknin nga partia dhe përzieshin apo zieshin me partinë,
Edhe po mos i kisha folur i flisja. Aq pak është kuptuar Bardhi që ti nuk je pjesë e një mekanizmi artificial të brendshëm për të të nxjerrë ty si një kandidat. Kaq pak është kuptuar. Dhe në fundit më pyete për penetrimin, për depërtimin. Në publik. Depërtimi im është ky. Qasja ime është komplet atipike me këdo që ka dalë të sfidoj kryetare deri sot. Vetëm se profili yt është relativisht i kufizuar. Po patjetër. Konkurrenti yt aktualisht e ka të rritur sensin e profesionalizmit të leadershipit, sepse interpretimit të profesionalizmit. Sepse po ishte lider profesional, ishte fituar. Ai aktron pak liderin, po kaq. Ka një aureol, pranë dhon. Unë kam ai ka. Hillary Clinton ka qenë një lider ultra profesionist, nuk e fitoi betejën me një populist trap si president i Shtetit. Po ju më pyetur për depërtimin. Nuk mund të ne nuk mund të përgjithsojmë për duke mos po flasim unë dhe ai. Duke mos qartësuar. Unë dhe ai, po kur dali tjetër mund të ketë një tretë më është më mirë se ne. Okej. Dhe Partia Demokratike ka të paktën një mi më të mirë se Luli ndoshta dhe se Bardhi, në mënyrë absolute. Puna është kush merr vendimin dhe guximin të dalë. Më pyete për depërtueshmërinë. Shko Partia Demokratike, perceptimi i përgjithshëm është e kundërt e kësaj që thua ti. Partia Demokratike në Shqipëri aktualisht nuk prodhon dot një lider. Është e gabuar. Është obsesim me leadershipin që e kanë të gjithë për fat keq. Sepse janë mësuar ta shohin që nga 2005 kur u shfaq për herë të parë me kostumin të bardhë që më isha miq Lul Basha, që atë ditë kanë parë dhe u promovu për lider. Gjithë thoshin këtu do të thonë Berishën që atë ditë. Kur e shef kështu, haron që ky nuk është ashtu. Se të kanë mësuar. Po të kanë mësuar të shikosh shife kështu, shife kështu, si ato titujt që në media ti i njeh. Sherr i madh këtu. Aty s'ka ndodhur sherr. Kur e lexon nuk është sherr. Tani, më pyete për depërtueshmërinë, më lër ta mbaroj. Po. Qasja ime është totalisht atipike. E para, un kam hyrë vetë dhe s'jam konsultuar me askënd përveç vetes dhe familjes time dhe e dyta, un nuk flas me atë që quhet salloni politikës. Un flas me antarin e Partisë Demokratike. Ai do ta kuptoj që kjo ndryshon vetëm po të vijë unë kryetar partije për të qenë ai kryetar partije. Shkuan shumë shpejt minutat. Bardhi, un kam disa pyetje për përgjigje shumë të shkurtra. Fjala vjen, mund të konsiderohet kjo në brenda Partisë Demokratike si një shprehje e një egoizmi relativisht të smur dhe jo shumë të mirë dimensionuar? Keti një frikë që mund të ndodhë kështu? Për kandidimin? Njerëzit mund ta gjykojnë till, po unë nuk e kam pas kur karrierën dhe protagonizmin si ti parë. Unë bile kanë luajtur kryesisht në radar. Ka qenë në natyrën tim. Pse nuk të mbështet Ristani ty? Më mbështet. Të mbështet Ristani. Po, e kanë deklaruar publikisht. Më mbështesin shumë të tjerë, po unë nuk po e bëj llogarinë, them edhe një herë, nuk e bëj llogarinë me lojtarët politikë. Nëse do kishe marrë një numër X votash, mendon që do kishin qenë votat që do kishe marrë ti, votat që janë kundër shefit aktual të PD-s? Dita lexoj shumë mirë votën. Ditë të dalloj çfarë është pro meje, çfarë është për inatat i tjetrit, apo për inatat të gjithëve bashkë. Jam njeriu që i bëj llogaritë e votave më mirë në Partinë Demokratike në mënyrë absolute dhe të gjithë ata që kanë punuar në parti e dinë që nuk kam gabuar asnjëherë në vot. Përfshirë të Bashën, e kam parashikuar që nuk arrin dot 67 në Bashkimin e LSI-n. Nuk arrin as 67. Prandaj është mungesë profesionalizmi si lider. Pse e ke deklaruar? Nuk e dinte çfarë kishte në kutinë, ndërkohë unë e dija para se të bëj votimin. Cila ka qenë arsyeja që ti e ke deklaruar kandidimin tënd për kreun e PD-s? Pa mbaruar në fakt procesi i certifikimit e analizës, ishte një moment, dhe përsa momenti ka rëndësi për fatet individuale të liderve ose të atyre që duan të bëhen, ishte tamam si një gjuajtje në kavilje, si me të si justifikon nga e përmja kohore. Shumë thjesht, një lider nuk ka nevojë për analizë, e ka konceptu opozitën për 8 vjetë, e ka konceptu garën, e ka organizuar dhe përdorur gjithë mjetet e garës, duhet ta dinte çka kanë kuti. Unë ja dija para se të ndodhte, ai nuk e dinte. Një lider i vërtet nuk ka nevojë për analizën, nuk fshihet mas analizës. I duhen 2 minuta për të dalë për të folur, të shtrëngoj kravatën, të kre pak flokët dhe dal të thotë: "Humba, po iki." Dhe unë jam nga ata tipat, se ti më njeh mirë që fëmijë, unë jam rritur në një familje të përsekutuar. 8 vjeç kam dëgjuar për herë të parë fjalën "je i deklasuar", se dia çishte. Por mësova në jetë që mos çaj për atë që humbet. Okej. A ditë që unë mbaz dhe kuptoj që kam humbur, unë filloj nga e para. Dhe kam filluar qatë sekonda e para. Le ta supozojmë, vetëm një moment, kam vetëm 3 minuta, ndoshta 2, për 2 përgjigje 1 minutë. Le ta supozojmë një moment që do fitosh, le ta supozojmë një moment që nuk do fitosh. Në qoftë se nuk do fitosh, a nuk do të bëhet e pamundur, do më thënë, qarkullimi jo, yt në rrethet e PD-s? Fari, unë jam njëri umi duruar që ka jo për ti, kam mërë mësimet, 30 vjetë kam betë shnim çdo sukses dhe dështim. Dhe diçka që më pyete pak më parë. Është vërtet asimetrike lufta ime me të. Ka asimetrinë e mjeteve. U përgatit me një aparat të madh për të luftuar Ramën dhe nuk doli veç keq.
Për balë ti, unë jam asimetrik, jam shumë dobët, në forcën e mjetëve, po kam asimetrin tjetër në avantaj, superioritet moral. Është asimetri tjetër në favorin tim dhe kjo do fitoj. Okej, okay. Si mendon ti, çfarë analize bën, kjo është pyetja fundit, kryeministri Rama në raport me ty? Si më thënë, në qofse... Porosia e ti ka qenë që në orën 9:30 e kam para ditë që kam dalë. Sfumojni. Deri në atë moment të majtët ishin të gëzuar, se shqyrë plasi ata analistët për banaqe, plasi sherin për dë, promovojni. Në orën 10 pash paralel, batona gjithë diku që kam qenë në shpesh debate me të tha, kush është ky se kam dëgjuar në herë? Dhe Fred Peza, gjysmë orë çera kore më mbrapa tha, ai është Maqo Lakrori. Pse do të dilte nga PS? Do të kishte qef PS-at të godiste bashkë nëpërmjet meje, pra. Po sot, po e them demokratëve, keni besuar që e mban Berisha atje në karike, e mban Rama. Kaq po e them. Okej. Okej. Kjo është vërtet, a? Kandidatët nuk mund të rinë dot pa marrë një sekondë televizive që të bëjnë fushatën. Unë falenderoj. Bardhi, faleminderit që erdhe në studio. Shumë interesante deri në ditën e zgjedhjeve. Fakti, nga ajo që do të ndodhë atë ditën e zgjedhjeve, do të jetë shumë për të treguar për profilin që opozita do të marrë gjithsesi në kohën që vjen. Faleminderit që erdhe në studio. Faleminderit juve. Dashur dërgjues, ne sapo komunikuam me Bardh Kadillin, që me cilin është e vërtet, kemi qenë në një lagje, në një shkollë 8-vjeçare. Të gjitha atyre që do të marrin pjesë në konkurimin brenda Partisë Demokratike, i urojmë shumë fat dhe shumë sukses në misionin i cili nuk ka përfunduar. Në këtë mes, përpara se të kaloj në një pikë tjetër, dua të them që edhe misioni gazetaresk nuk ka përfunduar. Nuk është e vërtet që kur mbaron një cikël politik, mbaron një cikël mediatik. Mbaron cikli mediatik i BL-pirësve dhe i bashkëpunëtorëve të pushtetit atë çast. Edhe fillojnë spektaklet, fillon qefi dhe fillojnë programet e zbavitjes. Kurse për ne që gjatë gjithë kohës kemi qenë kundra qeverive për të emancipuar publikun, dhe për të marrë prej ti sentimentet dhe perceptimet reale të asaj që po ndodhë të Shqipëri, misioni vazhdon. Ndërko, teatri kombëtar është ndoshta ngjarja më spektakolare që tregon jo vetëm një maskarallëk psikoshpirtëror, një korruptim të jashtëzakonshëm financiar, fizik, emocional, psikologjik, mendor të një qeverisjeje. Po është pranuar sot edhe nga ata që munguan ditën e ose natën ose mëngjesin e prishjes. Edhe ata që mendonin që teatri si një ndërtesë e vjetër me popullit dhe me asbest të duhej të ishte prishur që të ndërtojë një rrëzëllus dhe i ri, të gjithë këta njerëz e kanë kuptuar që ajo të ngjan me prishjen, me atmosferën e prishjes të egër, të gëzuar të pushtetit që ndodhi në kohën e prishjes së kishave dhe xhamive. Ne do të vazhdojmë ta trajtojmë siç e kemi trajtuar gjithmonë gjatë kësaj periudhe, në vazhdim deri në fund, do të vazhdojmë ta trajtojmë çështjen e teatrit, se mendojmë që është çështja që në fakt mund të tregoj shumë për mandatin e tretë të kryeministrit Rama, nëse presioni që i bëhet atij nga njerëz të interesave financiare ose nga dëshira, le të themi, e brendshme e pakontrolluar për ta shkatruar, për të ngritur kulla aty, do të jetë një tregus i jashtëzakonshëm. Ervin Goci është në lidhje të drejtë për drejtë me mua për teatrin. Bëhet një vit nga shkatrimi i teatrit në mënyrën më barbare të mundshme dhe vin, mirë se erdhe në program. Kam disa pyetje për ty që kam përshtypjen i bëjnë edhe njerëzit e zakonshëm, që ndahen në tre pjesë kryesore. Në ata që janë traumatizuar, janë shokuar, janë skandalizuar nga prishja makabre e teatrit, nga ata që kanë qenë inert, nuk kanë mundur të ngrihen përtej gjendjes së zakonshme, apatike të jetës së përditshme, nuk ju intereson teatri, siç nuk ju intereson Shqipëria, siç ndoshta nuk ju intereson demokracia, mbase nuk ju intereson asgjë. Dhe pjesa tjetër, të cilët në mënyrë gjenuine për militantizm politik, apo se teatri ju është dukur gjithmonë si Hozra Shoti, pra nuk kanë shkuar kur teatr dhe they don't care, ata janë pro prishjes teatrit për t'i bërë qefin atyre që e drejtojnë Shqipërinë. Pyetja për ty është, në çfarë situate emocionale të analizës janë sot shqiptarët në raport me atë që ka ndodhur një vit përpara në orën 4 të mëngjesit?
Unë faleminderit për pyetjen, sepse është pyetja që në fakt kemi bërë gjithë këto ditë, edhe unë vetë kam bërë shumë herë në fakt të pyetje në këtë moment, sigurisht sepse jemi mbas zgjedhjeve dhe diem që gjithçka ishte lidhur me zgjedhjet dhe ishte normale, ëh, tu s'ka asnjë gabim. I vetmi gabim mendoj unë që ka pas një vlerësim pak të egzageruar mbi efektin e zgjedhjeve dhe se gjërat do zgjidheshin gjitha me 25 prill. Dhe këtu sigurisht fus edhe veten time si një njeri e cilët dëshironte me gjithë zemrën që të kishte një ndrim, pra edhe unë kam rënë pre pak i lloj naiviteti normal, entuziazmi ndoshta të pakontrolluar, jo, në fakt një lëvizje, një lëvizje, një ndryshim, një rotacion politik automatikisht do të kishte vendosur teatrin në një situatë kur të ndërtoi ashtu si ishte, aty ku ishte, për të qenë ende e goditur, po në një kuptim një visar tradicional, kulturor i qytetit të Tiranës, i cili duhet thënë ka marrë gjatë këtyre 8 vjetëve goditje të tmerrshme nga pikpamja urbane, stilistikore, arkitektonike e kështu me radhë. Ti mendon që ka sot mendje në këtë qytet që nuk ju bën përshtypje ose që nuk e kanë kuptuar në fakt që prishja ishte makabre, jo dinjitoze, skandaloze, të regon të e fytyrën e pushtetit dhe bëhet për interesa të mirë filta të përfitimit financiar? U mendoj se ka shumë dhe në fakt një nga refleksion që kam bërë është në ditë në zjedhve kur dikush e hedhë votën e ka mundin ekskluzivisht e ka e që ka parte teatri apo janë gjërat tjera cilat vjen në peshore po themin për dhënë votën. Dhe përshtypja ime është që këtu ka një problem madhor, dhe përthën këtu teatri për balë sistemi të zjedhve që është kompleti korruptuar i kapur dhe nuk mat dotë se kush është i ndershmi, i drejti edhe ai që e po ferdë më të mirë, mendoj se ka peshuar sigurisht pesha e pushtetit, e paras, e ndikimit, e lloj sigurie, gjithë pas sigurisë që është në shoqëri, krahasuar me një kaos e cila si pas nesh, dhe unë do të them nga mjesi ndarë dhe nuk do lodhem, do më thënë, është kaosë në fakt i cila i vë për para përgjithsisë, jo vetëm pushtetin që e prishi, po vë gjithë klasën politike, vë gjithë shoqërinë. Ne nuk mund të themi që teatri kombëtar ishte një kaos e veçuar, që ne kemi hallin tani u prish dhe kërkojmë rindërtimin sikur është një kaos me etapa, sikur luhet me etapa. Në fakt ajo ka qenë që nga dita parë e deri në fund, ka qenë një lloj vazhdimësie sa që kishte ndodhur përpara. Kjo ka qenë arsyes që unë jam angazhuar në vazhdimësi dhe është mbi gjitha ajo që vjen më pas. Dhe se nuk të lo teatri, teatri është një shenjë dhe me datë 3 qershor është gjykata kushtetuese, ka për të shprehur në lidhje me dy çështje që është ligji special dhe vendimi i VKM-ja 377 e cila kaloi pronësinë tek bashkia. Vini, dhe jemi një etapë e cila do të tregoj shumë jo vetëm për gjendjen tonë shpirtërore, po të tregojnë rreth par ku është një nga investimet më të mëdha që është bërë këto 30 vite në Shqipëri nga ndërkombëtarët, nga shoqëria, nga çdo lloj qelizë, po themi, sigurisht nuk është bërë nga ne, mua më duket se është bërë as nga komuniteti i gjykatësve, po ja ta shohim në fushën e ميدanit se çfarë vendimi do marrë gjykata kushtetuese në një situatë kaq të qartë dhe kaq dramatike. Le ta supozojmë një moment që ngjarjet që mund të ndodhin jashtë gjykatës kushtetuese dhe me hilet dhe me marifetet klasike që praktikisht prishësit e teatrit kanë menduar që kanë bërë duke ja dalë me idenë që nuk do të kapen kur, nuk do të ndëshkohen kur dhe ajo ngjarje do të shkojë deri në fund. Se ti e di mirë, sikurse e dim të tërë, që presioni për të ndërtuar kulla aty dhe për të ndërtuar një teatr prej letre, i cili do jetë i ngjashme me turbinën dhe siç më thonë, është i ngjashëm me butaforinë dhe vjedhjen skandaloze që i është bërë o ndryshimin stilistik banal, vulgar, që i është bërë teatrit të operas dhe baletit, përveç se stadiumit dhe shumë të tjerave në këtë qytet, mund të ndodhi që të fillojnë të hapen themelet, të vendosen ato shtyllat prej betoni brënda me ato armaturën e çelikt, dhe të fillojnë të ngrien ato kullat dhe ti praktikisht, bashkë me prishje që ishte makabe, po si bëre gjë, mund të krijohet përshtypja që ti dhe kësajt nuk i bën gjë. Tashi pyetja ime është kjo. U kuptua që neve jemi frikacak dhe egoist. Me një shkretëtir psikosociale dhe artistike, sepse nuk qëndruam atje për të pritur, se s'kishim për të bërgjë tjetër, 20.000 veta, duhet rinin ke teatri, që të mos prishe teatri, jo se të gjithë vdesin për teatrin, po
ndërtesa e teatrit, ajo që përfaqëson kompleksi Skënderbeg, ka atë vlerë që ka, them, mallkuar qoftë ai që s'është në gjendje ta kuptoj, them figurativisht, pra në qoftë se ballafaqohemi me brutalitetin e ndërtimit, çfarë strategjie do të duhej të ishte vënë në vend dhe të funksiononte? Unë nuk shoh asnjë strategji, me të thënë drejtën. Unë besoj të gjithë forcat opozitare, nëse kanë dëshirë dhe kanë vullnet për të bashkuar dhe për të rezistuar kësaj gjëje, se ndërtimi nuk mund të bëhet dot në një ditë siç ndodhi Shëmbja. Mund të duan muaj dhe vite. Me sa di unë, ata nuk kanë as para, as projekt, as gjë. Pra kanë shkelja e parë e ligjit që është shumë hapur në sy të gjithëve, është që është shumë një godim pa pas një projekt zëvendësues. Dhe kjo është një vit më pas, kemi asnjë ngjarje të brenda, që këtu fillon dobësia pushtetit që duhet për ne të na japi energji, edhe kur ajo për të protestuar dhe për të kundërshtuar këtë gjë. Unë mendoj që kjo nuk është çështja as e imi, as atyre aktivistëve që kanë protestuar etj etj, tani është e gjithë shoqërisë, dhe nëse ne flasim për një themelim të opozitarizmit, të gjitha palëve, të gjitha forcave, unë jam që ja ku është një kaos e cila më e drejt nuk bëhet, më e pastë nuk bëhet, më e pa ekuivok nuk bëhet, dhe nuk ka lidhje fare kjo me zgjedhjet, sepse ne nuk mund të nisemi nga zgjedhjet me gjithë ato drithije që ka, po dhe sikur të ishin zgjedhjet më të mira në botë për të vendosur të drejtën, sepse nuk ndërtohet shoqëria me ngjarje lokale dhe episodike. Shoqëria ndërtohet mbi vlera, ndërtohet mbi besime. Unë kështu e di të paktën me sa aq moshë dhe eksperjenca kam unë, që ndërtohet të gjitha mbi besime. Dhe ne dhe duhet absolutisht besojmë edhe të luftojmë. Jam shumë i sigurt që nëse ka një reagim të organizuar, qoftë për ditë atje, duke hyrë në 2-3 herë në javë në polici, unë jam shumë i sigurt që atyre do ashtym atë fatin, njerëzit do kuptojnë që ajo është një vepër ndjes për shprehen, domethënë tamam një bastarditet, domethënë që nuk mund shtyhet përpara, dhe sigurisht është luftë, është luftë forcash, domethënë ne duhet ta tregojmë që kjo gjëja ka qenë kështu është, dhe ne kemi fuqi ta kundërshtojmë. Nëse ne dorëzohemi, sigurisht pushteti do ketë të drejtë. Sigurisht do ketë drejt ligjërisht kurr, do ketë drejt moralisht kurr, por ndërkohë nga pikpamja e luftës forcave, pushteti do ketë drejt. Okay. Kjo është për mua lufta. Okej, okay, vini, të falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e programit. Ne do të flasim vazhdimisht, kemi folur gjithmonë, më duket krejt e natyrshme që të flitet në vazhdim. Ervin Goci, dashur të shikues, i cili ishte lidhur me ne për ta parë këtë ngjarje nga pikpamja e moralit të kundërshtisë dhe të ndjeshmërisë popullore dhe të dëshirës për të kuptuar në analizën tonë se po, teatri ra dhe nuk folëm. Po, stadiumi u zhduk, u bë një elefant i jashtëzakonshëm brutal dhe ne nuk folëm. Pastaj u prishën gjëra të tjera dhe ne nuk folëm. Po, zhduket njolla e Italisë së bukur që i ka dhënë Tiranës atë tis dhe atë fllad kulturor dhe ne nuk folëm. Janë ngushtuar hapësirat urbane në këtë qytet të gënjeshtërt, propagandistik, fake dhe ne nuk folëm. Patere, po në qofë se do në mbysin, po në qofë se do në jeqin të gjithë të drejtat, po në qofë se jeta do bëhet e padurushme, dhe ne vendosim të flasim, a mund të bëhet e pamundur atere që ne të flasim? Vetëm këtë pyetje duhet të mbajmë në mend dhe të mos na shqitet nga argumentimet dhe nga kundër argumentimet tona. Po të flasim pak për anën ligjore. Adriana Kalaja, e cila i ka kushtuar bashkë me kolegë të tjerë Seranajn e të gjithë të tjerë të Aleanca për mbrojtjen e teatrit, e njerëz të jashtëzakonshëm në Tiranë që kjo çështje ju intereson sepse e shohin nga pikpamja demokratike, jo thjesht e arkitekturës. Do të na tregoj diçka më shumë se si po zhvillohet betejë juridike, e cila në fund fare është shumë e rëndësishme. Ja ku është Kalaja. Kalaja, përshëndetje, mirë se erdhe në studio. Nëpërmjet Skype-it. Pra, ne po presim, të gjithë shqiptarët po presin, pavarësisht nga mendimet pro dhe kundër, një dyshim i madh që kemi për sistemin e drejtësisë, megjithatë ne po presim disa ballafaqime të forta në gjykatën kushtetuese, ku Aleanca për mbrojtjen e teatrit është palë tretë dhe kur çështjet e diskutuara janë dy. A ka mundësi të më thuash ti mua, të më bësh një panoramë të shkurtër për publikun që se ne i drejtohemi publikut të informuar, por publiku ju në informuar i flet publiku të pa informuar, ati që e ka kokën shkëmb, dhe që nuk mendon që në këtë bot, si më thënë, nuk ka nevoj për aktivizëm. Kështu që, si t'ja bim të njohur njerëzve në Tiranë e në Shqipëri, që teatri është demokracia, nuk është ndërtesa.
Pra, çfarë po ndodh ke hipamia ligjore? Atëre, së pari, fakti që ne vazhdojmë betejën, qoftë protestën fizike, qoftë dhe betejën ligjore, tregon që teatri jo vetëm nuk ra, po teatri nuk janë godinat që u shëmben, sepse presioni jon i jashtëzakonshëm i Aleancës, para datës 17 maj, jo vetëm që e qoj Ramën dhe Velinjajnë të konsumonin të gjitha veprat penale për cilat ne i kemi kallëzuar në SPAK, por bëri që të mos realizohej dëshira që kishte në të vërtet Rama. Sulmi barbar, sulmi brutal më datë 17 maj, kishte jo vetëm qëllimin e shëmbjes së dy godinave të teatrit, por mbi të gjitha kishte goditjen, qëllimin për të goditur demokracinë, pasi kërkonte të shëmbte të veten, të vetmen protest që kishte mbijetuar tashmë në Tiranë, të vetmen betejë të cilën Edi Rama dhe Erjon Veliaj nuk mundën dot ta zhbënë, megjithëse u përpoqën shumë, megjithëse tentuan ta përçanin, megjithëse e blen në forma të ndryshme, qoftë me keshin, qoftë duke futur përçarje brenda protestës, qoftë me projekte të ndryshme, nuk e bën dot atë që ato donin, pra zhbërjen e protestës. Protesta mbas 17 majit, jemi realistë të gjithë, është më e fortë se kur, dhe unë nuk jam dakord me parafolcin, pasi nuk protestohet për teatrin një herë në vit, nuk protestohet për teatrin me qirinj dhe me lule, me teatrin protestohet në mënyrë konsekuente, protestohet bazuar mbi dispozitat ligjore siç kemi bërë ne, dhe jemi shumë të bitur, jemi besim plot që do ta çojmë deri në fund. Më fal vetëm një sekond Diana, nuk dua të replikoj padyshim, por unë nuk jam dakord me faktin që ti s'je dakord me paraforsin vetëm për një gjë. Për këtë ngjarje dhe për ngjarje të mëdha në botë, njerëzit bëjnë atë që munden, atë që duan, atë që din. Ne nuk mund të fajsojmë njerëz që nuk shtin me top. Pra për mua, boll sensibilitet... Unë nuk jam dakord. E kuptova, po. Ajo është një munges dakordësie që shkon kah nga pikpamja e litigation, ajo shkon kah fajsimi elegant, bile në televizion. Jo, të bashkuar njerëzit e teatrit. Por ju më falë, unë nuk mund bashkohem me njerës që traktuan kauzën. Dhe parafolësi është pjesë atyre që hikën e traktuan kauzën. 17 maj ndau shumë gjëra, ndau njerëzit që erdhen aty për teatrin, dhe ndau njerëzit që erdhen aty për interesat personale. Kështu që unë jam shumë e qarë në atë çka besoj. Unë besoj se të vazhdosh protestën, duhet të vazhdosh në gjitha mënyrat, dhe aty nuk mund të vish për interesa personale, dhe aty nuk mund të vish dhe të thuash që unë nuk jam dakord që të kalzoj me Edi Ramën dhe Erjon Veliajnë, dhe aty nuk mund të vish edhe të talësh dhe të thuash që presidenti ka bërë gabim që ka shkuar në gjykatë kushtetuese se për ligji special ka rënë. Atëre, ku jemi sot? Jemi sot në një situatë ku gjykata kushtetuese jo vetëm që ka pranuar të dy kërkesat e presidentit Republikës, por ka pranuar dhe kërkesat e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, pjesët të cilës nuk është më paraforci, dhe në këto kuptime kam. Pra, nëse ti deri dje ke kundërshtuar, ke anatemuar, ke je sulur betejës ligjore që ka bërë Aleanca, ti nuk mund të vish sot dhe të thuash me 17 maj të 2021-shit, unë jam prapë në betejë. Ti e le betejën, e le për interesat e tua dhe unë nuk i hyë fare kësaj pune. Për para se ta, me gjithë respektin, për para se ta bëjmë për emrat përveçëm që nuk është edhe, kam përshtypje nuk është edhe shumë efektive, sidomos në raport me temën e rëndësishme që është mbrojtja e teatrit dhe ndërtimi i teatrit ashtu siç ishte. Jo, ti më bëre mua që... Më falë, është shumë e rëndësishme të kuptojmë kush janë njerëzit që po bëjnë protestën. Pra, ka edhe një kakofoni shumë të madhe në medje, ku frite njerëzit të flasin për një gjë që nuk janë pjesë asaj. Ose dje, si u tha që Aleanca po proteston për një dietorin e shëmbjes. Jo, Aleanca nuk ishte organizuar asnjë protest.
as qirin, as lule. Pse? Sepse për ato që desha unë dhe dua ta konfirmoj atë që thash pak më parë, ne nuk e quajmë të rën teatrin, ne nuk e quajmë të rën betejën dhe kauzën tonë. Ne themi teatri është në këmbë, ka rën, janë shëmbur vetëm dy godina, të cilat me betejën tonë do rindërtohen. Pra, këtu dallojmë ne, dhe Alianca nuk ka organizuar protest dje, sepse Alianca ka qymë 17 maj që nuk e ka shkëputur protestën. Ne jemi në protest të përditshme, ne jemi në aksion të përditshëm, ne po vazhdojmë betejën ligjore dhe jemi të sigur që do ta çojmë deri në fund. Dhe në këtë kuadër, unë prandaj thash, gjykata kushtetuese, si rallë herë në 30 vite, ka pranuar kërkesën e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, duke bashkuar të dy çështjet, duke kaluar të dy çështjet për gjykim, po mbi të gjitha duke pranuar dhe kërkesën e Aleancës për të ftuar si palë tret, duke marrë parasysh fakti që Aleanca për mbrojtjen e teatrit nuk është subjekt juridik. Pra, jemi një frym që vaprojmë mbi bazën e dëshirës tonë, e vullnetarizmit tonë për dhënë kontributin në respekt të drejtave kushtetuese për mbrojtjen e interesit publik. Kalaja, më lejo të bëni një pyetje që ka vlerë për se deklaratat ishin të sakta të tuat. Unë e kuptoj që kjo është për një aktivizëm dashurie në këtë rast. Teatri nuk është çështja, po vetëm se më thuaj çfarë mund të ndodhë nga pikpamja. Këto legjitimohen, ta thojnë, ato njerës janë aty. Okay. Nuk mund të flasë një analist ose një aktivist që quhet i tiju, sepse nuk do bëjmë luft klasash brënda protestuzve, stop, mbyllë atë në këtë sekund, argumentimin që po bënë, dhe më jep përgjigje të lutem, më jep mua përgjigjen që dua të pyetjes që do të bëj tani, dua të bëj pyetjen, çfar mund të ndodhë nga pikpamja juridike në përballjen e gjykatës kushtetuese. Pra si, në cilat kënde e sheh ti si juriste atë që mund të ndodhë atje? Është shumë e rëndësishme ta sqaroj. Një autokrat, kur e instalon autokracinë e tij, ka një problem shumë të madh për demokracinë. Dhe unë prandaj e nisa me atë që thash që teatri është dhe demokracia. Sepse mënyra e të protestuarit që kemi bërë ne për 3 vite e 3 muaj është një element shtesë në demokracinë shqiptare. Dhe në këtë kuadër i bën keq demokracisë instalimi edhe i shoqërisë civile e cila autokrati e porosit, ashtu si që kërkon autokrati të porosisi dhe në vimësi edhe opozitën. Pra, autokracia, ndryshe nga diktatura, është kur vetë autokraci zgjedh shoqërinë civile, vetë autokraci zgjedh opozitën, vetë autokraci zgjedh dhe mënyrën si do protestohet. Kjo nuk ndodhët me Aleancën. Ne kemi zgjedhur të vazhdojmë betejën, të vazhdojmë protestën fizike natë për natë në shesh, dhe të vazhdojmë dhe betejën ligjore. Dhe në këto kushte, ne jemi shumë të bindur, ndryshe nga ato që fliten në për media dhe pranohen si të mirëqëna, gjykata kushtetuese po merë në shqyrtim ligji special. Pra, ligji special nuk ka rënë, duhet jemi të qartë. Ligji special ka lidhje të dhe të bërdet dhe me VKM-n e transferimit të pronës. Janë dy çështje shumë të rëndësishme në gjykatën kushtetuese. Është ligji special ku Erjon Veliaj u tërheq në mënyrë të pa precedent, u tërheq në mënyrë antiligjore për zbatimin e ligjit special, në një kohë që kompania private për cilën ne nuk kemi asë informacion, ka shumë të drejtë që në një moment të dytë të na riprodhoj beketi nr. 2. Dhe nga ana tjetër kemi dhe VKM-n e transferimit pronës, që shumë analist dhe shumë aktivist të shoqërisë civile e shikojnë si të veçantë. Ne e shikojnë të lidhur VKM-ja e transferimit të pronës me ligjin special, janë të lidhura pazgjithmërisht. Pse? Sepse VKM-ja e transferimit të pronës, a di që ta di dhe publiku, e kishte të cituar, pra e kishte një urdhër të themi në përmjet kryeministrit Rama, kur i thonte Bashkisë Tiranë, unë po të japë të pronë, po ti në këtë pronë do të ndërtosh teatrin të ri. Pra, vendimi këshillit bashkiak që u morë mbi këtë pronë, ishte si rjedhoj e
sa i VKM-je të transferimit të pronës. Pra, nuk ishte një transferim normal, si shduan të paraqesin institucionet e kapura nga korupcioni dhe nga krimi, por ishte një transferim prone me kusht, duke i thënë Bashkisë Tiranë, që në atë pronë ti do ndërtosh të atrin e ri. Në atë pronë do ndërtosh të atrin e ri mbi një projekt korruptiv si që është projekti i Bjarke Ingels. Dhe në këtë kuadër, unë do të them që ne kemi bërë shumë. Ne kemi bërë shumë si që nga 17 maj, kur u shëm të atri... Vetëm 30 sekonda, Kalaja, 30 sekonda të vlefshme. Ja, beteja jonë ligjore, i dashur Adi, që nga data 17 maj 2020, ka bërë që dhe sot e kësaj dite në sheshin e teatrit kombëtar të mos guxoj të afrohet Erjon Velia edhe kushdo për fillimin e punimeve të teatrit të ri. Pse e themi këtë? E themi këtë sepse nëse ai doli 4 ditë mbas shëmbjes së teatrit dhe tha ne e kemi gati projektin, i kemi gati lekët dhe do fillojmë ndërtimin e teatrit të ri, çfarë bëri Aleanca? Dhe kjo është Aleanca dhe nuk është njerëzit që shiten në emër të Aleancës. Aleanca e vërtet që vazhdon betejën, shkoi në SPAK, çoi projektin e Bjarke Ingels dhe e detyroi Bashkinë e Tiranës të hapte tenderin për projektin e teatrit. Okay. Dhe ne nuk Okej. Do të duhet të plotësoj, do të duhet të plotësoj me një gjë të vogël. Njëherë e para duke të falendëruar me gjithëzemër se emocioni me të cilin ti vjen në televizion dhe bën luftën e jashtëzakonshme bashkë me Aleancën, me ata vajza e djem, burra e gra, zonja e zotrinjë të nivelit të lartë, demokratik dhe të një fuqie të madhe shpirtërore, më bën mua që të heq kapelen gjatë 30 vjetëve që vim. Do të flasim prapë, kur nuk do të pushojmë së foluri, dhe naturisht në këtë program po në qoftë se do t'ju duhet ndihmë nga pejgamberja televizive, e jani merreni këtë studio kur të doni ju, gjatë gjithë kohës dhe të flisni çfarë të doni. Ishtë edhe për televizionin syri, i cili në mënyrë sistematike ka qenë pro betejës. Nuk do t'a ndërpresim kur ngjarja e teatrit është ngjarje e lidhur me demokracinë, kaq pak e kuptojmë ne. Ka diçka signifikative sepse show i fundit dhe shfaqja e fundit në teatr ishte shfaqja jote Adi, kështu që ne na dëm shumë që aty u mbyll shfaqja, na dëm shumë që mungojnë 4 salla në Tiranën tonë, që në këtë trupin e trisht të smur të Tiranës që e ka tandisi Rilindja, mungojnë... Kalaja, të falenderoj me gjithëzemër, më thon nga regjia që i kemi kaluar të gjitha dimensionet, falenderit shumë dhe ne do të flasim së shpejti. Fundit ne nuk do të rhiqemi derisa në sheshin e teatrit të rindërtohet teatri ashtu siç ishte. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë, faleminderit Kalaja. Të dashur televizikues, është një për ne është një çështje shumë e prekshme, çështja e teatrit. Është padyshim një çështje e lidhur me demokracinë. Them, ne nuk kemi interesa financiare. Në qoftë se teatri do të ndërtohet ashtu siç ishte shkëlqyer, ashtu siç ishte pra kompleksi Skënderbeg dhe atje do të ketë shfaqje teatri, për cilat kanë shumë nevojë ky vend. Që nga Arturo Ui e deri tek dramat që kanë të bëjnë me populistët, me narcisistët edhe me diktatorët. Ka shumë nevojë ky vend sot. Ku ka zgjim, aty ka një domosdoshmëri. Në qoftë se nuk ndodh kjo, e ardhmja është shumë e zymt. Ne do bëjmë një ndërprerje publicitare, sot do ndodhin dy gjëra të vogla. Nga pejpamja e editorialitetit. Pas pak minutash do të flas me Ron Gjenovcin. I kam bërë atij, i cili është njëri i njohur, një aktivist i Orkës, është njëri i paneleve televizive, njëri që e ndan në gjys në mënyrë interesante publikun Kosovë, një pjesë kundër, një pjesë pro, por që flet mendjen e vet, që është i hapur, që është i ndershëm në mendimin e tij dhe që padyshim nuk ka frikë të thotë atë që mendon, që është fitore madhe në botën e sotme. Më pas neve kemi realizuar një intervistë me JB Petersonin, i cili është një profesor i Universitetit Torontos, një psikolog klinicist. Ai është shkrimtar, është një intelektual konservativ, shumë i njohur sot, ndoshta më i famshëm dhe më i njohuri në botë për momentin. Kemi realizuar një intervistë, të cilin unë
dhe këtu më vjen për të qeshur me shqetësimet e disave, nëse pyetjet e mia kanë qenë në nivelin e Petersonit apo jo. Në fakt unë i kam bërë atij një intervistë gazetareske. Nuk jam nisur nga pozicione filozofike, as të një psikologu klinicist, as të një ideologu snob. I kam bërë pyetje të rëndësishme për lirinë e medias, për lirinë e fjalës, për nostalgjinë e për komunizmin në vendet ish komuniste siç është Shqipëria, dhe natyrisht për e kam pyetur për kundërshtarin e tij ideologjik Zizekun, me cilën ai ka bërë një debat të jashtëzakonshëm televiziv që ka patur një jehon shumë të madhe, shumë të fuqishme, pra një intervist gazetareske, të cilën do ta transmetojmë sot. Bëjmë ndërprerje të shkurtër publicitare, pastaj flasim me Ron Gjinovcin.
Ja, ku rikthehemi në transmetimin tonë të drejt për drejt, në një intervist me mua tani live nga Prishtina është Ron Gjenovci. Mr. Gjenovci, përshëndetje, mirë se erdhe në program. Mirërama, mirë se gjeta prapë. Okej. E para, mos të të shkoj në mendje që nuk do vish vazhdimisht në program, e kam rallu pak, sepse kam vënë re që ata të ekspresit të dun me një lloj obsesioni. Kam një pyetje këtu. Po e shijon në një kuptim pra një famë kontradiktore, kontrapedale, me pro dhe kundër, që ke fituar për shkak të pranisë në programin televiziv, si po e përjeton? Jam po e njohun për publikun në Kosovë vitin 2011, kur i kom qenë ngjyrë të kuqe rektorit në përvjetorin e 49 të Universitetit Prishtinës. Edhe prej atëherë kam qenë vazhdimisht në televizion, po jo i rregullt në një panel diskutimi, kështu që e kom hub këtë aftësinë me përjetu si famë ose si vëmendje të publikut. Nuk e di, më duket shumë normale tash. Okej, okay. Flasim atëherë, me që të duket fare normale ty, flasim pak për konfliktin Izrael-Palestinë, se ti e di që neve mund të flasim lirisht, por këtu ka ndërhyrë një mënyrë, do thoja, shumë inteligente, ka fitu simpatin time, Hoxh Drilon Gashi, që në një intervist me gazetën online reporteri.net, ka folur rreth konfliktit dhe ka thënë, të flasësh pa përgjegjësi rreth këtij konflikti ose të flasësh me gjuhën e militantëve partijak, e militantëve të klubeve sportive, se unë e përkrah palestinezët ose izraelitët, ose Izraelin kundër arabëve, është sharlatanizëm i vërtet dhe rruga që ri adoleshente. Mendim të cilin unë personalisht e ndaj. Çfarë mendimi ke ti? Pajtohem 100%. Nuk e prita që të pajtohesh. Ti që nuk pajtohesh me asgjë. Drilonin e kam mik, ai është një hoxh në Kosovë cilin Bashkësia Islame e ka përjashtu për shkak se ai është ndoshta hoxha më i moderum shqiptar në gjitha trojet. Interpretimet e ti dhe aftësia ti për me diskutu për shambull me ateistët është e jashtëzakonshme, është nga të rallët hoxhalar që e din filozofinë, pra e një Aristotelin, Platonin, okay. E kupton. Okej, okay. Nuk ishte për Hoxhën, të cilën jam i bindur ta marrim një herë në intervistë, meqense që nga i moderuar patjetër, njerëzit e moderuar janë njerëz simpatik. Kur janë kështu harsh në të dyja anët bëhen një çik të vështirë. Qëndrojmë pak tek Palestina, dua të di si e ke familiarizuar ti, si e ke absorbuar ti, si e ke bluajtur në atë mullirin tënd analitik faktin që mbështetet sidomos ndër shqiptar, po mendoj në nivelet poshtë, jo në nivelet qeveritare, mbështetet Palestina, kur Palestina hapur ka mbrojtur Serbinë dhe ka qenë kundër themelimit të Kosovës si shtet dhe si republik hapur. Si më thon, ku e keni çuar reciprocitetin? Si më thon, për çfarë mund të jesh dakord ose të jesh i ndjeshëm ose të jesh keqardhës për një popullat e cila nuk ka fare keqardhje, nuk është fare e shqetësuar dhe është shumë pro me armikun tënd. Adi, mu deri para 2-3 vjetëve më ka përfacu Abdullah Hoti, Hashim Thaçi, pra njerëz që s'më kam përfacu më. Unë nuk mendoj që autoritetet palestineze përfacojnë popullin palestinesët, dhe unë nuk mendoj që popujt në përgjithësin botë përfaqëson prej qeverive të tyre. As qeveria ime sot nuk më përfaqëson mu në raport me qëndrimin që duhet mbajt ndaj popullit palestinas. Pra, unë sot mendoj që Ministria e Jashtme e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë, nëse dojmë me thonë si shqiptar, nuk më përfaqësojnë mu, për në kundrazi më turpërojnë mu me qëndrimet e tyre të një anshme në konfliktin Izraelito-Palestines. Për një Kosovar, si unë, që në vitin 1999 ka qenë refugjat, unë e kom përjetu luftën në qytet dhe si refugjat 3 muaj në Macedoninë veriore, pra unë i kam përjetu bombardimet e NATO-s ndaj caqeve sërbe në Kosovë dhe largimin me dhunë timin dhe të familjes time dhe gjithë komshive të mi nga policia sërbe si refugjat dhe kam jetu refugjat 3 muaj. Kur unë i kam pas 10 vjetë, kjo ka ndodhë në vitin 99. Unë sot i kom 31 vjetë dhe kur e mendoj që ekziston një fëmijë palestinez i vitit 99 që i ka pas 10 vjetë në 99-ën, sot i ka 31 vjetë duke jetu në të njëjtën situatë për krejt këto vite,
për mua është e tmerrshme mjaftueshëm që unë me bashkëndije me palestinezët. Shikoj, me që po flasim për popullin, pra le të themi që qeveritë dhe grupimet drejtuese janë duan statu quo dhe interesat personale, nuk shohin për një zgjidhje të problemit në atë zonë shumë të nxehtë. Keti një ndjeshmëri për një djalë të vogël izraelit, të cilit i ra kjo i shpërtheu një raketë në dhomën e ndonjës dhe ai vdiq? Absolutisht po. Unë bile edhe në Facebook jo mundu me sqaru këtë gjo. Në Tel Aviv, në vitin 99 kam protestu izraelitët kundër asaj që ndodhte në Kosovë. Siç kam protestu edhe në Ramallah dhe në qytetet tjera palestineze, palestinezët për Kosovën. Popujt kanë tendencë të solidarizohen me njëri tjetrin. Unë nuk mendoj që izraelitët janë fajtorë asë që përfaqësohen ata nga qeveria tyre. Unë një dhe përcjell shumë aktivistë izraelit që janë kundër këtij konflikti dhe kundër mënyrës se si Izraeli po e provokon konfliktin. Dhe Adi, a din qysh është kjo shumë e thjeshtë? Varet sa ki fuqi për me ditë sa ki përgjegjësi. Izraeli është fuqi bërthamore, ose të paktën dyshohet, nuk ka prova të bëllshme, po dyshohet që është fuqi bërthamore në botë, nga një 7 ose 8 sa ekzistojnë krejt në botë. Nuk është njëjtë përgjegjësia e Izraelit dhe e disa grupeve terroriste aty që i kanë disa raketa që janë gati jo funksionale. Dhe me thonë, nuk mujmë me barazu këtë gjo. Edhe duhet me pas parasysh diçka. Do më dhe ti më thua mua sa më i fuqishëm vendi, aq më e madhe përgjegjësia e ti për të zgjidhur një konflikt. Absolutisht, pse ndërhyri SBA-ja dhe BE-ja përmes NATO-s në Kosovë? Kishin përgjegjësi ndaj drejtave të njerëzit në aspekt universal, prandaj ndërhyrën në Kosovë. Pse mos bëhet diçka në shtetet e tyre, pse këtu ndodhte një zhvendosje masive e popullsisë prej Kosovës në Shqipëri dhe Maqedoni? Okay. Jo fare. Ti i ke dhënë një shpjegim tëndi, ti i ke dhënë një shpjegim tëndin personal asaj që po ndodh praktikisht në lindjen e mesme, natyrisht një konflikt i cili është shumë i komplikuar, është padyshim të dhëm shpirti për të gjitha palët kur lëndojnë njëri tjetrin dhe ne jemi njerëz me shpirt edhe me gjak dhe do duhet jemi të ndjeshëm për të vërtetës. Por flasim pak për ngjarjet tona dhe për zhvillimet tona interesante. Zoti Kurti, kryeministri juaj dhe joni në mos po, ka shkuar në Bruksel, ai ka takuar Lajçak dhe Borrell, dhe më ka bërë shumë përshtypje në raport me deklaratat e këtyre dy individëve, të cilët nuk e di pse mua më bëjnë shumë për të qeshur. Si më thon, nuk e di, më duken si nuk e di, si një program televiziv me humor këta dy zotrin, këta dy burra. Njëri thot është qasje informale, me gjërat informale dhe diskutimet informale që kanë ndodhur aty, dhe në gjitha lajmet nuk thuhet çfarë është thënë. Edhe në Express, e lexova me shumë vëmendje për të thënë çfarë është thënë, po kishin marr motamo, pra literalisht kishin marr tekstin e Lajçakut dhe tekstin e Borrellit dhe natyrisht aty s'kishte asgjë. Ndërsa Borrelli thot për një qasje formale, thot ai, me tani, ka mundsi ta ndash ti për mua ç'është kjo qasje informale me qasjen formale, se unë nuk e kuptoj. Këto lloj takimesh Brukseli organizon për të mbërritë ajo ngjarje që do të jetë formale. Pra këto diskutimet ata po e masin sa është i disponuar Kurti. Për me mujt diku ka qershori kur të bëhet një takim me Vučićin, me mujt më ardh me ndonjë nënshkrim të ndonjë marrëveshje sa do të vogël, që më thon ta zyrtar të BE-s që edhe na janë atu bëhet që ka zhvillime. Po, i kanë rrogat enorme dhe ata kanë shefa që duhet me tregu diçka. Kështu që, mendoj që pak a shumë këtë e duke e bë, sidomos duke e ditë që Vjosa Osmani, Kurti, mendoj që nuk janë të shantazhushëm si që kanë qenë politikanët e tjerë në Kosovë, për ma tepër këta kanë përkrajet madhe populore, pra më shumë se gjysmën e votuzve, edhe është shumë fështirë me i bindë këta për me mrinë i marveshjet që nuk është në favor të Kosovës. E me mrinë i marveshjet që është në favor të Kosovës është e pa mundur për shkak të Serbisë, kështu që këta kanë nevoj për kësolloj takimesh me pas deri sa thell ose qëfar propozimesh mund të sjelin në takimin formal që do të mbatë në qershorë.
Mendon që një lloj frenezie, pra një lloj aktiviteti i shtuar verbal i të folurës, edhe diqysh i kritikave ndaj ministres jashtme Gërvalla ka rënë tani, si më thon, ju kritikët e gjithë shkaje dhe të gjithë kujt dhe të gjithë momenteve, e keni kaluar impasin, pra problemin në raport me të folurën e Gërvallës në New York? Jo, unë e promovoj atë lloj të folure. Okej. Dhe mua më duket kurajoze dhe e dinjitetshme, nëse mund ta themi kështu. Mendoj që është ndoshta është inovative edhe për skenën botënore, sepse përfaqësuesit e shteteve kanë tendenca me mshef atë që e dim ne. Për shembull, ne e dim që Kolumbia ka probleme me kartelet e drogës. Po asnjëherë një zyrtar i Kolumbis nuk e thot në performet internacionale këtë gjë. Mu më duket që edhe kjo është domethënë problematike për mua, sepse unë mendoj që të vërtetën duhet më e thonë. Kur ministrja e jashtme e Kosovës thotë që po nëse ajo pas... po nëse e vërteta e ministres jashtme është një e vërtet e pa leverdisshme nga pikpamja e komplikimit që mund të sjell, si më thon, për arsye shtetërore për shembull, a nuk do të duhej ajo ai ti kur të bëhesh ministër apo kryeministër ta kontrollosh pak çiltërsinë tënde në raport me, dua të kuptoj se sa shumë i kemi rënë asaj zonjës kundër me të drejtë apo pa të drejtë. Djemat e regjisë kanë përshtypje që okay, le të shohim nëse imagjinoni i kanë ngrirë pamja televizive dhe Ron Gjinovcit. Ky është një moment televiziv jashtëzakonisht i veçantë. Por kam përshtypjen që me korajon që e karakterizon, ai do të rikthehet i lëvizshëm dhe me mimik e mendim të plot në transmetimin është. Pra, Ron, unë mundova që ta bëra pyetjen për me kuptue, nëse në të folurën e përditshme të portaleve të programeve televizive të folurën zakonshme, mendon që kundërshtarët dhe kritikët i ran pak me të keq dhe me tepri zonjës ministre të jashtme? A di ti the, e vërteta mund tjetë e pa leverdisshme në një situatë, paka shumë. Unë mendoj që nuk ka asë një situatë ku e vërteta është e pa leverdisshme, pa qka se gjithë kun bot, gjdo politikan e bënd të kundër tënë. Do me thonë, e mshef të vërtetën se mendon që i leverdis shoqëris të vetë, ose shtetit vetë. Unë mendoj që fsheja e të vërtetës mund të sjellë ndonjë dobi në afat shkurtër, por kurse si në afat mesëm e gjatë. Kështu që nëse ministrja e jashtme e Kosovës thotë që ne kemi pas krim të organizuar Kosovë, dhe në këtë datë, kur u mbajtën zgjedhjet, 50.2% e popullit Kosovës tha ne jemi deri këtu me krimin e organizuar, kjo do të thotë që këtu ka pas një emancipim. Dhe unë nuk mendoj që lexohet negativisht as ndërkombëtarisht. Kështu që sulmet që u bën ndaj saj, ishin sulme ma shumë të histeris, për shkak se kur folet për krimin e tyre të organizum të atyre që reagun ndërkomtarisht, kjo i bie që në nivel komtar do të merën masa ndaj tyre. Unë mendoj që ata ma shumë po e projektojnë frikën e tyre të akuzat ndaj ministrës e jashtme, se sa që po ju interesan interesi i Kosovës. Po të ju interesan të dhe po kishin vullnet për me mbrojt interesin e Kosovës, nuk kishin vjedh, shumë e thjesht. Okej, do të largohem nga Kosova, po për para do të bëj një pyetje, e cila shkon dyshet e këty. A, njerëzve që të kritikojnë, Ron, pra e ke identifikuar ti akuzën më të fort që të bëhet ty? E ke identifikuar, mund të ma artikulosh për çfarë nga ata që nuk të duan, për momentin, cila është e formuluar akuza më e fortë që ti mendon që është akuza më e fortë që të bëhet? Dhe e dyta, në çfarë qasje je për momentin në raport me zotin Kurti, i cili tha se këto 50 ca ditë të para të qeverisë së tij të dytë kanë qenë shumë të suksesshme. Të kanë rezultuar ty aq të suksesshme ose të suksesshme? Jo, nuk më kanë rezultuar. 55 ditët e tij të para më kanë bërë shumë skeptik për gjithë qeverisjet e ti në 4 vjetë të arshme, por nuk po mu i hala me para gjyku, veç që qështojnë në Kosovë i sharetet nuk jenë të mira, dhe me thonë të sheja që të regojnë motin më nxes nuk jenë shumë të mira, po të shojmë, dhe me thonë
se di të shohim, t'i japim një shans. Sa i përket akuzës më të fort, është një akuzë që bëhet që është superfaqësore, po që mendoj që funksionon te publiku është, po më thonë që jam servili i pushtetit. Edhe po për këto nuk kam ndaj farë brenge, sepse koha e dëshmon që nuk jam. Shiko, ti e ke menduar ndonjëherë që mund t'i hedhësh kryeministit Kurti bojt kuqe? Këtë s'kishe për ta bërë kur, Ron. Jo, se di. Nështë ta bojt kuqe... Vetëm atere ti mund t'jesh njësoj me të tërë. Kështu që historia, kur thonë njerëzit që jeni, që i ja bëni me sy pushtetit, digjojeni me vëmëndje se njerëzit ledzojnë, pavarësisht nga gabimet që mund të bëjnë në një forma në ndonjë mënyrë. Po, por ledzojnë pa qenë shumë, që shumë thonë, të informuar. Pa po historinë e zhvillimit tem. Unë prej 2010-ës jam aktivist, edhe paka shumë jëmë të umarë me qëto gjana që merë në tash. Me thonë, në format të ndryshme, po thelbi është aty. E nuk ka mundësi që unë të ndroj tash për 2-3 javë, për shkak një qeverie, gjithë atë që këmë kalu, ose mënyrën që jëmë rritu në 10 vjetë e fundit. Për kjo është e mundshme, përveç nëse unë vendosi në mënyrë të vetëdijshme mu korruptu, edhe me thonë që, për shembull, po të kisha qenë unë ministër i jashtëm të ky rasti me Palestinën, edhe po të më kërkohej me shkru atë lloj prononcimi, unë ish dashur me ia dorëzu dorëheqjen kryeministrit, sepse unë e di që edhe kryeministri e asë ministrija jashtë me asë njeri nuk besojnë të ajo deklaratë. Për mu kjo kishme qenë shumë e vështirë. Dhe ndoshta për këtë arsye nuk jam në pushtet asë në asë një loj niveli. Sepse unë halon nuk jam i gatshëm i bo këto kompromise me qëndrimet e mija. Ndoshta, kur ti bëj edhe një 5, 6 ose 10 vjetë, ndoshta jam e qatë herë edhe jam në pushtet edhe jam ma i korruptu. Okej, duhet të të pysë pak për Shqiprin. Ja, për para se të pysë për Shqiprin, ka dalë dhe një pyetje tjetër në raport me Kosovën. Shumë vite për para, kur unë kam ardhur në Kosovë në vitin 2000 për të ndjekur për BBC-në shërbimin botëror zgjedhjet atje, diskutoni me kolegët tanë, Muarem Nitaj, të gjithë kolegët e agjencioneve të huaja, si që qiheshin atë kohë, të agjencive të lajmeve të huaja, sepse ne në Shqipëri ishim përlan parlament në televizion, në jetë, shajmë njëri tjetrin nga nana e nga baba, me një pasion të jashtëzakonshëm, bile dhe nuk e kemi me tërmënd, po na del e folura jashtë kontrollit, pastaj zemrën nuk e kemi dhe aq të keqe. Për ndërkohë, në Kosovë, ishte një kod tjetër, një kod që ti nuk mbrije do të deri të ke folura e ashpër, ti nuk bëje do të kërcënime, ti nuk shaje do të nga nëna, nga motra ose nga gruaja. Po ndërko, zotrin të Beqa e Muziqi kanë shkëmbyer batuta, ku më ka bërë shumë, mu më shduk shumë simpatike, batuta e thënë nga Beqa Muziqit, kryta heki. Që e përkthyer në gjuhën zyrtare është takpus kokën. Do më thënë që është too strong, shumë e fort. Si po e përjeton këtë mbritjen e Kosovës tek Shqipëria e të folurës? Që do më thonë, në Kosovë kjo u pa me sy shumë negativ prej gjithve. Edhe nuk mendoj që do të përsëritet së shpejti. Do të përsëritet në ndonjë situatë prapë kur është... Do më thonë, edhe situata për cilën u bë ajo e folme, ishte artificiale, do më thonë. U mundu me thonë që Donika Gërvala është me Serbinë. Në kjo është s'ka kur farë kuptimi, mi thonë sot Albin Kurti ti e me Serbinë. Duhet me kalu pak ma shumë ko, paktën. E ta shti, do me thonë, edhe publiku nuk e ka prit fare mirë, ka pas shumë kritika për atë gjuhë dhe për gjitha ato që ka ndohë, dhe nuk ju ka pëlqy vëtuzve të as partive të cilave i takoni njerëzit. Më shkruunin ata mund të shim, nas jemi kështu, pse po folin këta kështu. Lloj mënyra. Pra, në Kosovë është e papranueshme ende. Pavarësisht që ka tendenca ko paskoj me mrita ajo pika si në Shqipni, po mendoj që janë plot faktor kulturor, historik, që nuk lejojnë me mrit dhe i qaty, edhe pse gjithë shka është e mundur, por në këtë situatë menojnë për shembull fakti që ka marrë një përgjigje negative nga publiku, tregon që Kosova halas është e gatshme për diçka të tillë. Edhe pse ka tendenca. Për të zbritur në të folurën tipike mesdhetare, me zonin e lartë dhe ku të thuhen të gjithë zezat lirisht dhe lehtësisht me kollajllëkun më të madh. E kam thonë edhe më herët, mendoj që ka të bëjë më shumë me faktin që Kosova ka një mentalitet sa i përket shamjeve dhe komunikimit me tjetrin më të prapambetur. Në kuptimin që të na nëse shohësh deri në nivelin që fare shohësh në Shqipni,
ti duhesh me godit ose me përdor mjetet tjera ndaj tjetrit. Nuk mundesh vetëm me usha dhe me u kry ajo. Kush mandej? Jo keni nevojë ta përfundoni punën në si më thën kështu fizikisht ta heqni tjetrin qafe. Ta hek krytin ta heki. Mirë, do ta mbyll me dy pyetje për Shqipërinë. Njëra është për Shqipërinë, tjetra është për ty personalisht. Natyrisht unë akoma nuk ka qenë një pyetje e madhe në Kosovë se me kë vajzë bashkëton ti, edhe si më thon si shkoni të dy e kështu me radhë, ne nga Shqipëri, nga Tirana të urojmë ty me pas një vajzë mirë, e me ndërtu një familje të mirë, sepse të gjithë e presin nga ty je djali mirë. Po, këtu në Shqipëri ka bërë përshtypje një marrëdhënie interesante midis teje dhe Lolitës. Lolita është një faqe interesante në Shqipëri. Juve A të krijohet përshtypja sikur e njihni njëri tjetrin, B un shkëmbim dashuror, dashuri urrëtie, po që tregon dashurinë në fakt, më të madhe nuk kam parë deri më sot. Tani na e kurioziteti ne nga Shqipëria se në Kosovë nuk e di sa kuriozeni, po ne duam të dim këto çështje të emocioneve të forta. Si është ky raport, domethënë çfarë ndodh aty? Nuk e di, se di, si jemi në terë ma shumë të mirë kove të fundit, për shkak Palestines dhe Izraelit. Au, gjithmonë janë çështje të rëndësishme që i ndajnë njerëzit për... Unë dhe Lolita kemi diskutu shpesh, gjona që nuk diskutohen publik. Au, okej. E për atë arsye nuk i kësha nda, se edhe nuk është qa që bonë, sa më mujtë me folë për që ato sanë. E kuptova. Si profesori marrëdhënieve publike e mas komunikimit, unë bile do të sugjeroj ty që qofësh një material në YouTube që ka të bëj me gjestet që të regojnë për mbajtjet sjeljes. Është një moment kur deni një konferencë për shtypë Angelin Jolie në bas filmit me Brad Pitt. E gjithë sjelje e saj, shikimi poshtë, të regon të që ata të dy kishin një raport, këshu i ke ullë sytë në momenti që të pyta, ishte shumë interesante. A ty brënda diqë pëndot një gjithë të rëndësishme. Mirë, flasim e mbyllim i qështje të rëndësishme, shumë të rëndësishme. Shqipëria bëri zgjedhjet. Zgjedhjet do të certifikohen, Kryeministri Rama e mori një mandat të tretë. Njerëzit në Shqipëri këtë nuk e ndryshojnë dot. Dhe skansit të ndryshojnë dot. Por zgjedhjet janë konsideruar, tani më nga një numër gjithmonë më i rritur, natyrisht Odiri do të thotë fjalën e vete, akoma s'ka mbaruar procesi i certifikimit, por ne përballemi me një realitet i cili po bëhet kokfort. Blerje masive në gjithë territorin e Shqipërisë, përdorim kriminal dhe i kërcënueshëm i administratës publike, ndërtimi i një rjeti paralel agjenturor i patronazhistëve, përdorimi i të dhënave personale nga partia në pushtet, marrë nga qeveria, praktikisht, si që ishte i Albania të dhënat, dhe ne jemi këtu në një situatë që na shqetson për bjerrjen e standardeve demokratike, marrëdhënia e kryeministrit dhe të vetëve me propagandë dhe me media është skandaloze, nuk ka pushtet juridik, dhe ndërkohë jemi në këtë situatë që jemi. Po të pyes ty si aktivist, çfarë të bëjmë ne? Më lejo me thonë që rezultatet në Shqipëri unë i kom lexu me një sy pozitiv. Unë kom mendu, në ato moment kër i kom pa rezultatet, kom thonë që populli i Shqipënisë është jashtëzakonisht i guximshëm, sepse pak ditë para ditës së zgjedhjeve, doli skandali me patronazhistët, të cilin kryeministri e përqafoj. Tha, po, e kemi. Edhe i dua, i falenderoj e i bide. Kry ishte kërcnimi hapur për gjithë qytetarët e Shqipënisë, të cilët jetojnë në komuna, ose si që unë ju bashki e tjere tjere. Ne kemi dhe komuna. Të cilat administrojnë nga PS-ja. Apo jo, sepse ju s'keni do me thonë opozita s'mori pjesë. Çdo dimenzion të administratës publike në Shqipëni e udhëheq PS-ja. Dhe ai personi në krye të kësaj, kryeministri, tha po i kemi patronazhistët. A mendoni ju që e ka bëj këto rastësisht? Unë mendoj që kjo ka qenë për me friksu çdo qytetar. Dhe përkundër krejt kësaj situate, përkundër kërcënimit me papunësi e me varfëri që është evident në Shqipëni si edhe në Kosovë, qytetarët e Shqipënisë megjithatë në mënyrë goxha masive
votun për opozitën. Për një opozitë që nuk është as alternativë, me e thëmë të drejta. Kjo është e arzakënshme, unë mendoj që është vedi e arzakënshme politike dhe mendoj që është guximi i arzakënshëm. Si do t'ja bëje ti si qytetar i Shqipërisë këto 4 vjet? Çfarë do bëje në këtë? Si do ta kishte konceptuar realitetin dhe çfarë do kishte bërë? Si do kisha jetu jetën? Me kryefjalën rezistencë. Do të thonë tash ti është koha me rezistu në format patësore qytetare me mjetet që na gjeti tim, që ju keni aplikuar te rasti teatrit, te protestat tjera që kanë ndodhur në Shqipëri, duni me organizu sa më shumë. Edhe na duhet më solidarizu sa më shumë me tentu me ju ndihmu, siç ju ndihmojmë të gjithëve në rajon. Edhe mendoj që duhet me rezistu sa më shumë, po ashtu duhet me fillu me mendu për linjën jo e alternativës. Jo jeni bërë të rëndësishëm tani në rajon, ju eksportoni aktivizëm, me thënë të drejtën, edhe në fakt faleminderit që na trajtoni si të tjerët në rajon. Unë e konsideroj këtë një... Jo, për mu është shumë e rëndësi, boshti Shkup, Prishtinë, Tiranë. Mendoj që në këto tri vene ka mundësi me pas përparim, përdallim prej Serbisë për shembull ku është shumë pak mundësi, ose në Malë Zi, edhe pse Malë Zi ka dhënë ca indikacione të rëndësishme, po mendoj që në Shqipëri, Kosovë, edhe në Maqedoni ekziston një klasë aktivistëve dhe njerëzve që reagojnë ndaj padrejtësive, të cilët nuk janë pak dhe të cilët mendoj që janë mjaft serioz mbrëmja shoqënive të tyre. Tani ti e di që ne kur transmetojmë këtë në live stream në Facebook, kur e nxjerrim në YouTube ose kur gjatë kohës transmetimit, ka disa njerëz për shkakun siç i thonë në Shqipëri njerëzve që po pse e merrni këtë krastën, çai duket vetë ja këtij ky zvlen asnjë lek, të thonë edhe po pse e merrni këtë Ron Gjinovci. Duke përfituar nga rastin që ti je aty, unë duhet t'i them atyre që ne e marrim Ron Gjinovcin sepse ne pëlqejmë të gjithë njerëzit që janë të lirë në mendimet e tyre, pavarësisht se sa na pëlqejnë ose jo mendimet e tyre. Është bekim për njeriu të jetë i lirë. Kështu që Gjinovci, për qafimet plota nga Tirana, të tuve edhe të gjithë atyre që i duam fort. Faleminderit që erdhën program. Në qershor, në fund qershorit e kemi ditën e kontaktit prapë tani. Që ta dish ta organizosh. Shihemi. Faleminderit. Të dashur televizionist, ishte Ron Gjinovci me cilin folëm për disa tema të një karakteri një çik të kështu të përzier, po televizioni është bërë edhe për të qenë i lehtë nganjëherë, natyrisht për të folur në mënyrë sportive për tema të rëndësishme. Por tani bëhemi gati për të futur në transmetimin e intervistës me JB Petersonin, i cili na ka çuditur për hir të vërtetës kur e kemi njoftuar të rinjt shqiptar në Shqipëri, Kosovë dhe në diasporë, të rinjt, shumë të rinjt, kanë qenë jashtëzakonisht entuziast që kemi folur me Petersonin. Unë dua t'ju them juve që natyrisht Petersoni nuk e kishte haberin fare që në këtë jetë ekzistoja unë. Dhe që edhe po t'i lutesha unë atij shumë, ai me siguri nuk do kishte pranuar të bënte një intervistë, por çfarë ndodhi? Atena Bishka ka përkthyer librin 12 rregullat për jetën dhe natyrisht libri ka dalë tani i publikuar nga shtëpia botuese Minerva në Shqipëri, jo mund ta gjeni dhe në Shqip, që është arritje e madhe. Bishka ka përkthyer në mënyrë metikuloze, skrupuloze, një libër shumë i vështirë, i shkruar nga një njeri që njeh psikologjinë klinike, nga një mendimtar i konservatorizmit, nga një njeri i kulturuar, shumë i lexuar, shumë i ndjeshëm për tema që kontroversiale, kundërthënëse, që e ndajnë publikun me njëherë në dy copash, të cilat janë me argumente dhe kundër argumente për ta shpartaluar filozofikisht njëri tjetrin. Është merita e Atenës pra që zoti Peterson, profesori, dha një intervist, dhe unë duhet të shpjegoj edhe një herë se kur e kemi njoftuar një pjesë nga simpatizantët e Petersonit, u shqetësuan se a do të ishin pyetjet e krasës në nivelin e Petersonit. Rithem që duke shfrytzuar rastin që publikimi i librit do të bëhet në Shqip, ndjeshmëria e tij në raport me vendet ish-komuniste, tematikat që ka trajtuar, pranimi i ofertës për të bërë një intervist në një televizion shqiptar, më bëri mua që ta shoh si gjithmonë me shumë vëmendje dhe me shumë kujdes
editorialitetin e pyetjeve. Unë trajtoj njësoj si Petersonin, si të gjithë të tjerat me cilët komunikoj. Nuk më shqetson fakti që ai është një emër shumë i madh i botës komunikimit modern të sotëm. Padyshim që vlerësoj popularitetin e tij, vlerësoj profesionalizmin e tij, vlerësoj faktin që është i thot hapur mendimet e veta, po bëjmë një përpjekje të jashtëzakonshme që t'i bëjmë një intervistë Zizhekut, për cilin jam po aq i ndjeshëm, jam po aq i interesuar dhe po aq simpatizues. Kështu që për intervistën që do të shikni tani, qetësohuni, dëgjojeni me vëmendje dhe kënaquni. Mbas pak bëjmë një ndërprerje publicitare, pastaj në studion e Syri Televizion, Jordan Peterson.